Gabon Lulia M, Rota si të flamurtarin dhe exageron Jakovljevic. Në tizën gjakrat. E kërkoj të shmang të kariogën lëtajnë më të shpet të kuksit në duel. Karton e kuq, ka kartonin e kuq në duar. Përvëndë e dosë më në qëndër, edhe një ditë e shkodra, topi për Danilo.